Ferma VIP 3 sigurisht që vijon me një lloj aktiviteti të vetë fermerëve për të gjuajtur dhe për të kapur situata me Mimoza Ahmetin, siç është rasti i fundit Adioni, i cili ka një lloj tendence prej kohëve të fundit për të kapur Mimoza, dhe pse është gajasur dhe pse merr një lloj adrenaline nga një shpirt që ka magjepsur shqiptarët kudo që janë. Moza Ahmeti u kthye në fenomen që në ditën e parë, por kjo tendenca e Adionit për ta kthyer një fjalë që Moza e përdori për gjuhën slave, që ai as nuk e mbante dot, le të themi peshën e debatit që një zonjë kalibri si ajo e ka dhe e ka të rrënjosur, thjesht e ktheu tek situata e Serbisë, e ktheu tek situata e luftës në Kosovë, edhe filloi një lloj viktimizimi që po të hapësh komentet në rrjet edhe të shqiptarëve të Kosovës, shpreh një lloj zhgënjimi për këtë të ri që nuk e ka përjetuar luftën. Ai ka lindur në kohën e luftës dhe e ka të rrënjosur si një tregim që ja ka dhënë familja, e sigurisht me një lloj qasje radikale, siç Moza u shpreh që për 48 orë ai bëri gjoroldin për një fjalë që ajo ja tha kurvo, e tha që e përdorin slavët dhe nuk e kishte as pak për Serbin, por kapaciteti i debatit që ka Adioni dhe njohuritë e tija, sigurisht që do të çojnë tek e vetmja gjë, pra tek konflikti me Serbin, edhe nuk ishte për ta çuar aty ku dhe Moza e tha. Ajo ja shpjegoi që është një term lingvistik dhe nuk ka të bëj as pak me kontekst politik, nuk ka të bëj me kontekst historik, se ja përmendi, tha që ti je një e mirë. Nuk ka ndonjë gjë të keqe që u nxjerr shumë Adioni, janë fjalë në përditshmërinë tonë që kanë mbetur, siç kanë mbetur nga sundimet turke, siç kanë mbetur nga sundimet e tjera, edhe në Kosovë kanë mbetur fjalë që kanë rënë nga këto sundime, që sigurisht ka një histori të keqe, por kjo tendenca e shpifur e Adionit për të kapur me një kalibër si Moza, që jo vetëm ka dhuruar adrenalin, jo vetëm që ka dhuruar mesazhe të bukura, jo vetëm që ka një filozofi për jetën, por mbi të gjitha ka një horizont, ka një formim dhe ka një bagazh që ata aty janë tepër të vegjël për të kapur një debat me Mozën, edhe pse kjo e fundit në ato që unë pashu mundua që t'ja sillte me shembuj, që t'ja sillte me figura të thjeshta, jo të ndërlikuara siç Moza e ka formimin e saj, por sërish Adioni ju qep historisë me thesi në krah, duke thënë që ti po mprek mua në plag, ti kërkon që unë të fal atë që na ka vrarë, ti kërkon atë, e Moza nuk tha asgjë. Moza u shpreh që unë kam respekt për gjuhët, për kulturën e politik, bën politika dhe nuk bëj unë. Por sidoqoftë është një situatë ku Adioni doli bërnut, siç doli nga situata me vllajën e Fabiolës që ndeti si hugardhi dhe si peshku pa ujë, aty po të kishte këtë adrenalinën që u kthy Mozës këto 2 ditë, t'ja kthente vllajit të Fabiolës, e u struk aty, ngeli, mos them ndonjë term që mund të keq interpretohet, por sidoqoftë nuk e shikoj me vend këtë tendencën kaq shumë të keqe që kanë personazhet aty, me në krye Ilir Shaqirin. Por të paktën, siç thuhet edhe është mësuar ditët e fundit, Ilir Shaqiri është paguar 40.000 euro për të qëndruar dhe për të bërë këtë figurën e keqe, kontrast i jashtëzakonshëm me ato që kemi parë në Big Brother, që po merr një lloj urrëtie masive në rrjet për veprimet, për ngacmimet dhe për nënçmimin e tepërt dhe të panevojshëm që ai po i bën Moza Ahmeti, duke e njohur atë si figurë kalibri që është, duke e njohur ndër vite edhe duke u kthyer në këtë formë, i bie që shuma prej 40.000 euro, siç po flitet, siç e tregoi edhe në një material privé by Libertas Pa, ju pas ka qenë edhe është e vërtetë se nuk mund të hedhësh fytyrën tënde të baltosesh në një ekran pa marrë asgjë. E me sa duket, fytyra po shitet me lek edhe po shitet 40.000 euro në rastin e Ilir Shaqirit, që po të hysh dhe po të lexosh komentet në rrjetet sociale, që është një nga format për të matur dhe për të parë impaktin që ka publiku me fermerët, me banorët, por edhe me këto personazhe që bëjnë pjesë në reality show, do të shikosh që ka një larmi të shumë të asaj që nuk jam pro ti, që jep një energji të keqe prezenca dhe sjellja e tij. E sigurisht kjo nuk vjen që ne kemi fenomen Moza Ahmetin,
por vjen nga ky inat, nga kjo xhelozi, nga ky mlef që hedhin fermerët edhe kur janë bërë surprizat Mozës. Aldioni u shpreh që Dafina Zeqiri pas ka çuar dron në fermë se donte të merrte nga vëmendja që ka Moza. Nuk e di ku i çon intelekti nëse e kanë me grimca, që uroj ta shtojnë pak me ca thërmie edhe ta bëjnë një kokër të bukur që të kenë kapacitetin për të kuptuar se çfarë flasin, se si e gjykojnë një situatë, apo edhe se si veprojnë dhe bashkërendojnë në situata ku preken ata vetë, por preken edhe palë të tjera. Sigurisht që Moza Ahmeti vijon të mbetet personazhi kryesor në ferma VIP edhe të gjithë qasjen rreth saj, jo vetëm që ka glaburuar rrjetin social, jo vetëm që është bërë fenomen kudo që ti flet bisedon me dikë apo shikon në rrjetet sociale që është vetëm ajo që e ka magjepsu që në ditën e parë audiencën me të gjithë energjinë e mirë, me të gjithë pozitivitetin e saj, me të gjithë mos kokçaren apo të mbaj inate edhe kur i thurin këto intriga apo plane që bëjnë pas kurrizit të saj. Dhe është një nga rastet e vetme që ne shikojmë një personazh të tillë në një format të izoluar që është 24/7 në vëzhgimin e kamerave, edhe në një lojë që është aktive, siç dha një shembull shumë të mirë në Prime-in e shkuar Moza që fitoi sfidën. Kjo thotë që nuk është vetëm një grua e lexuar, një grua e mençur, por një grua guximtare që i pranon sfidat, që i bën sfidat edhe i fiton ato sfida, siç u shpall fituese sfidës që kishte në fermë të premten, padyshim një personazh i kompletuar dhe këto inatet, këto xhelozit, këto gardianet që bëjnë vajzat aty me në krye Sarën, që është kthyer si një lloj shoqe Nexhi, një lloj brigadiere e panevojshme me një lloj rebelimi, edhe të tjerët, Adioni tani me këtë situatën me Mozën, thjesht e menderosin veten e tyre, që besoj kur do dalin, do t'i bien murit me kokë, se nuk din se si kanë vepruar dhe se si të qasen. Jo vetëm me Mozën, se nuk është aty për të jetuar ata me Mozën, për të jetuar eksperiencën e tyre, për të treguar veten, e kjo vetja e tyre që po kufizohet, le të themi në termin dhe në aspektin loj, pothuajse tek Moza, po i nxjerr ata shumë keq, po marrin një, le të themi, po marrin, nëse do të shikojmë rrjetet sociale, një lloj trysnie jo të mirë, se nuk dua të them fjalën urrëties, është shumë e madhe dhe shumë me peshë për personazhe aty, për veprimet e tyre, mlefi që ata po tregojnë xhelozia, ana e tyre e keqe që ka dalë shumë shpejt në padë në mënyrë të frikshme. Besoj që do t'i lëndoj kur dalin nga jashtë edhe do të mësojnë që nuk janë korkundi, nuk janë, le të themi, më të përfolurit, apo që të kenë dhe mbështetje siç e ka Moza, që nuk diskutohet, që Moza e ka në mënyrë galopante dhe tek të gjithë, po të përmendësh një emër, sigurisht që do të shkojnë tek shkrimtarja jonë shumë e dashur, Mimoza Ahmeti. Një tjetër histori që ka mbërthyer dhe audiencën është sigurisht ajo midis Vanesës dhe Indrit, një telenovela që nuk po kuptohet kush është burri, kush është gruaja, çfarë duan nga njëri tjetri, çfarë presin, emocione, qajnë, vajtojnë, flasin nëpër skuta, nëpër skepa, nëpër cepa, nuk i di, se kemi parë ndonjëherë këtë lloj situate në një format reality show, hera parë që po shikojmë në fermë që një burr i cili bëri që personi që kishte filluar diçka të linte partnerin jashtë për të fokusuar në këtë lidhje, të zbrapset, të zbythet, edhe të ketë ato qase si që ka pasur edhe padyshim, jo vetëm Vanesa me veprimet e saj, po edhe Indri që nuk po kuptohet më a është pjesë e një skenari apo janë ndjesi që ai nuk po i kupton, nuk po i menaxhon dot dhe ka futur si një lloj pengese të këtij raporti dhe djalin e tij jashtë të vogël, sipas tij duke mos dashur që ky të shikojë të gjithë këto skemat që po bëjnë, por që duhet të gjejnë atë Chelsea për ta zgjidhur këtë ekuacion që ja kanë bërë vetes të ndërlikuar dhe pa kuptim, që janë kthyer edhe paksa si personat që po tallet rrjeti me ta, edhe pse nuk është gjë e bukur, por sidoqoftë kjo është ferma, këto janë fermerët, situatat që ata bëjnë me njëri tjetrin, sigurisht që kalojnë më njëherë në sitën e syrit të rrjeteve sociale, aty komentojnë dhe aty gjykojnë
të gjithë. Do doja të dija mendimin tuaj tani si e keni parë fermën që na mbaroi Bigu, kemi më hapësirë për të parë një reality show të fokusuar në 100%, do doja të dija mendimin tuaj dhe më kryesorja, si gjithmonë mos harroni t'i bëni edhe subscribe kanalit ton Koha Jo në YouTube.